Të gjithë bizneset që ende nuk kanë dorëzuar pasqyrat financiare të vitit të kaluar kanë afat deri më datë 2 gusht, t'i depozitojnë ato online pranë qendrës kombëtare të biznesit. Mbi 8000 subjekte rrezikojnë të gjobiten pasi ende nuk i kanë dorëzuar pasqyrat. Sipas dhënave nga qendra kombëtare e biznesit, duhet të dorëzohen në total 25700 pasqyra, por deri të premten janë dorëzuar vetëm 17666 të tilla. Ata që nuk i dorëzojnë do të përballen me gjob prej 15000 lekësh. Subjektet duhet të regjistrojnë dhe depozitojnë pasqyrat financiare vjetore, raportin e ecurisë së veprimtarisë dhe raportin e auditimit, të mbajtur sipas kërkesave ligjore. Në rastet kur mbajtja e këtyre dokumenteve është e detyrueshme, jo më vonë se 7 muaj nga data e mbylljes së çdo viti financiar. Në të kundër do të aplikohen sanksione administrative gjob prej 15000 lekësh, thuhet në njoftimin e qendrës kombëtare të biznesit. Afati përfundimtar ishte data 31 korrik, por që si pasojë e fundjavës, qendra kombëtare e biznesit njoftoi së shtyrë për në 2 gusht. Dorëzimi i pasqyrave do të kryhet në formatin Excel nëpërmjet portalit qeveritar i Albania. Pasqyrat financiare janë një paraqitje e strukturuar e pozicionit financiar dhe performancës financiare të një biznesi, ku pasqyrohen zhvillimet e aktivitetit të tyre, fitimet apo shpenzimet e kryera. Bilancet duhet të dorëzohen nga të gjithë subjektet me xhiro mbi 5 milion lekë. Në vitin e kaluar u dorëzuan në total 19127 bilance, ndërsa në 2019 u dorëzuan 19250 pasqyra financiare.